Okay. që do të thotë dy qëndrat kryesore të Turqisë që janë pulsi i, i ekonomik dhe pulsi politik. Pulsi ekonomik është uh -huh. Stamboli, pulsi politik është Ankaraja. Të dyja këto qëndra i kanë dhënë një e përsit letë uh, opozites, që do të thotë uh, po tentojnë ndryshimin ose po qëjnë paralajmërinë kë do të thotë shumë paralajmërimi thot... paralajmërimi është për zotin Erdogan që uh, zotri ti duhet ta dëgjosh më shumë ne tani uh -huh. pavarësisht sfidave të tua dhe lideri Erdogan në si, si psikologji si si autoritet politik si lider politik ë uh, bën pjesë tek kokfortët tek njerëzit uh, e linjës së ashpër që nuk do të pranoj të kërkoj ndihmë deri në sekondën e fundit prej uh -huh zotit Ogan, por do të tentoj të gjitha manovrat, por në minutën e fundit, në qofë se zotit Erdogan do t'i dalin logarit që a mund të rezikoj, pra mund të rezikoj rezultatin uh, e fitores, uh, pa diskutim që do të flasë edhe me zotin Ogan, dhe uh, Kemi dhe një reagim nga partia tjetër e Zotit Kilic Daroglu, i cili ka dalë i impresionuar, i emocionuar nga zyre ati, dhe ka thonë, populli turk, unë ju dua shumë, ju kam në zemër, dhe ju betohem në Zot që unë do të bëj luftën time dherin fund. Qka analiza vëndas edhe ndërgondare e ka parë si një shej nervozizmi që të regon një loj pa fuqie për të afituar raundin e dytë edhe pse beteja do të jetë shumë e ashpër. Jemi në kufit, në limitet e një loje super inteligente nga një popull që voton 60 milion dhe ku rezultati është ka që ngushtë, do të thotë polarizimi është e, e, jashtë mase i madhë, do të thotë që ka shumë mesajë e brënda, do të thotë që e, shumë sfida nga sfidat e ashme apo shumë nga, nga zhvillimet e ashme mund të jendë paparashikueshme nga asku.